Lubonja Rama thot se emisioni i rreth 3 ishte në vazhdim e trajtimit të Shqipërisë si vend i botës tretë, motivi që na paraqiti pra në atë mënyrën që me gjuhën e mbushur me ngjyrat që e vesh ai, pra motivi është se nuk na falin dot suksesin, kokën e ngritur lart. Shikoj, mendimi im është ky emision nuk do të ishte bërë, sikur mos ishte padyshim lufta politike. Aty u përmend narkoshtet. Shqipëria si narkoshtet. Po të kemi ndjekur me vërejtje emisionin, ata dhanë dy herë fjallën e Melonit për para në mbështetësve të saj, ku thatë duhet të kërkojmë faljen Edi Ramës, të kërkojmë faljen Edi Ramës, që deshti i bënte një gjë të mirë kombit ton, tha, dhe këta e paraqiten si Shqipërinë si narkoshtet. Pra, që po bashkëpunon me i narkoshtet. Kërkimi i tyre i thelluar ishte pikërisht për t'i thënë asaj që ti vërtet po bashkëpunon me i narkoshtet. Kjo është një nga motivet e tyre. Pra, për të sulmuar Melonin, për të sjellë prova që ky është një narkoshtet, për të cilën, në emision e parë, kishin si protagonist, me qënëse ky na përmend ne si figurat e erta, një figurë shumë të ndritur italiane, që është prokurori Grateri i Kalabris, i cili ka folur vazhdimisht për lidhjet e mafjes shqiptare me politikën, se sa e rrezikshme është mafja shqiptare dhe për Evropën, po bëhet rrezik dhe për Evropën. Në interceptimet telefonike të Graterit, unë që e kam ndjekur vazhdimisht, ka dalë në shtypin shqiptar në duket, ka dhe disa shprejet të Ndraghetës atëherë kur në qofë si kujtojt u akuzuar Jon Velia që për bashkëpunon të me Ndraghetën që dollën ca interceptime, ku këta mafiozët, e dini si thonë, duhet të shkojmë në Shqipëri të investojmë, këta të Ndraghetës, sepse Shqipëria është si Kalabria e viteve 40, 60, më fali, 60. Dhe italianët e dinë mirë se çdo thotë i Kalabria e viteve 60. Do më thënë, ku ka një lidhje aq të ngushtë të krimit me politikën një në tjetën. Pra, kjo i djek Ramës, dhe këtë se themi ne, po e thonë edhe vetë mafiosët italianë të interceptuar. Pra, dhe gjithë retorika e Ramës ishte për të mbuluar këtë. Ata italian, unë kam shkruar bile kundra të majtës italiane, kam akuzuar të majtës italiane, që u zgjuan, në thonjë za, vetëm tani, sepse në qofë se ju kujtohet, për marveshën Rama Meloni, e majtës italiane, tha se do të përjashtojmë partinë socialiste të Ramës nga familja, ju kujtohet, sepse nuk ka ato vlerat lidhur me emigracionin, pra. Dhe unë thashtë, tani u kujtuan këta për të kuptuar se çështë kanë qenë 10 vjetë gati në pushtet e majta italiane dhe s'ka pasur as njëherë të tila për kundrazi, e lëvdoni Ramën, vazhdimisht Mik Merencin që se ju kujtohet, La Republika që e krikon të një shkruan të, pa dyshim është lufta që bëhet në Itali, që u bëhë kjo emision. Por të vërtetat që dalin nga kjo luft, pra ndaj duhen shumë që dale vërteta, shumë aktor, janë të pa diskutush me gjëra që i kemi thërë, ne ata po i zbulojnë tani. Dhe lidhër me atë të racizmin, që edhe krenarin komtare që kjo Rama kërkon gjasmet në e zgjoj tani, edhe pse që jemi vëndi i botës tretë e nga trajtorin e tregone dhe ajo e ujtë që thash, që për mua është një skandal shumë i madhë. Të marrë është i ujë në syrit kaltë dhe ujë që ne kemi Shqipëria i në vënd, ka ujë, po që është pa edhe të shkosh të aqosh të jau qosh italianve për të sunduar shqiptarët, pas taj këshu si po i sundon, si që ka bërë dhe shumë gjëra tjera, jep gjadrin atje, jep ku di unë shfarduan, si e Afganët, këtu gjithë shka, kjo është të trajtoesh si vënd i botës tretë, si shërptor, si vasal, për sunduar ti këtu. Por, me që e keni fjallën lidhë pikërisht me këtë racizmin, dhe më thënë, për cilin kjo thotës, ka i kura jo ko. Po mira, e dini ju se cila është retorika që përdor e djatha
italiane sot kam kjo me lonë dhe njerëz të vet lidhur pikërisht me këtë emigracionit, kur thonë, ore pse i qove në Shqipriti, pse po i qonë në Shqipri, këta emigrantët, eh? Që është ngritur se thonë edhe ekonomikisht, edhe si shpenzim shumë i madhë. E dini se cilë është argumenti që japin ata që e thonë dhe nuk e thonë, sepse është në qikë problem të thonë të mamë. Thonë, po e përdorim Shqiprin si deterrencë. Qa do thotë si deterrencë? Do më thonë që ata që duan Afrikanët, që duan të vinë në Itali, ta marin vesh që përshkojnë në Shqipri, pra në një vënd, në një vënd që është, do më thonë, i frikshëm, për, dhe të mos nisen. Dhe vetë kjo li, kjo marveshje që ka bërë Rama, është e bazuar dhe ushqen këtë racizën dhe shqiptarve. Vetë kjo që mbron gjaja krenarin kombëtare, kjo me këtë aktin që ka bërë së fundit me Melonin, pikërisht e nxjerr Shqipërinë si një vend që përdoret për deterrencë, për të friksuar, pra. Kuptoj. Kjo për të kuptuar hipokrizinë e këtij njeriu që përdor të gjitha manovrat e mundshme për të mbrojtur veten, por është i pambrojtshëm nga asnjëra anë. Për mendimin. Okej. Mentor, sipas Ramës çdo cënim dhe citohem me gjysmë